Një aksident i rëndë ndodhi të dielën rreth orës së 9 të paraditës në vendin e quajtur Kryqëzimi i Cakranit në Fier. Sipas të dhënave paraprake bëhet e ditur se drejtuesi i automjetit humbi kontrollin e mjetit që po drejtonte tip Benz dhe doli nga rruga. Policia lokale tha se sipas së ngjarjes mbetën të plagosur shoferi i automjetit dhe 3 pasagjerët që ndodheshin në mjet. Sapo policia mbërriti në vendin e ngjarjes në bashkëpunim edhe me shërbimin shëndetësor, transportuan për në Spitalin Rajonal të Fierit 4 të plagosurit, të cilët fatmirësisht ndodhen nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të shkaqeve të këtij aksidenti.